Ndërsa Partia Demokratike vion traditën e festimeve më vete të festave të nëntorit e ndar nga të majtët. Për demokratët, 28 nëntori është festa jo vetëm e parvarsis, por edhe çlirimit të vendit. Ishin disa dhjetra demokrat të cilët ju bashkuan krerve të partive opozitare në këtë ceremoni përkujtimore. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha shpreu bindjen se ky 28 nëntor do të shërbejë për ndërgjegjësimin e shqiptarëve dhe ngritjen e tyre kundër tiranisë së varfërisë, padrejtësisë, arrogancës dhe arbitraritetit. Ky ishte mesazhi përcjell nga shefi i opozitës pas vendosjes së kurorave me lule në monumentin e çlirimit në varrezat e dëshmorëve të kombit në kryeqytet. Asnjë komb tjetër nuk ka paguar më shtrenjtë për lirinë kombëtare se kombi shqiptar ndër shekuj. Por kjo liri është pa plot, pa lirin nga tirania e varfris, pa lirin nga tirania e padrejtësis, e arbitraritetit dhe arrogancës. Dhe jam i bindur se ky 28 nëntor do të shërbej për një bashkim të tij dhe të madh shqiptarve për t'i dhënë liris kombëtare dimensionet e plota e të vërteta të liris demokracis, përparimit, zhvillimit dhe shanseve të barabarta për të gjithë para ligjit. Opozita feston edhe këtë 28 nëntor të dyja festat, si pavarësinë ashtu edhe çlirimin.